Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Shkodër kanë referuar disa materiale në prokurori duke nisur procedime penale për shtetas të përfshirë në vepra të ndryshme penale. Një 39 vjeçar është proceduar pasi ka kryer punime ndërtimi pa leje. Ndërkohë një 49 vjeçar banues në Shkodër është proceduar pasi gjatë kontrollit fizik ju gjet një mjet prerës thik, i cili u sekuestrua si provë materiale. Po ashtu, një tjetër 49 vjeçar është proceduar pasi ka kanosur dhe ka tentuar të godasë me gur një të mitur 13 vjeçar. Në një rast tjetër, dy të mitur të moshës 14 dhe 15 vjeç janë proceduar pasi nuk ju bindën urdhërit të policisë për të ndaluar motomjetin me të cilën po lëviznin duke e braktisur atë. Motomjeti u sekuestrua si provë materiale. Gjithashtu është referuar për njoftim fakti, një ngjarje ndodhur më 18 mars 2026 në aksin Shkodër Ura e Shtrenjtë, ku dyshohet se si pasojë një defekti teknik ka rënë zjarr në një automjet në lëvizje. Mjeti që drejtohej nga një 31 vjeçar nga fshati Trush është djegur plotësisht. Ndërkohë, specialistët e Komisariatit të Policisë Vau Ideos kanë referuar materialet në prokurori dhe ka nisur procedim në gjendje të lirë për një 31 vjeçar banues në fshatin Shelqet, pasi ka goditur me shuplak një 29 vjeçar nga fshati Kosmaç. Materialet procedurale janë dërguar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme.